Në Shëba, pas disa javë me shifra të ulta për rastet me koronavirus, tani situata po ndryshon. 21 shtete Amerikanën kanë raportuar rritje të infekcioneve dhe 17 të tjera, po ashtu kanë raportuar për shqifrat të larta të shtrimeve në spitale. That... Ne edhim se nivellin brojtjes nga vakcina ullet pas një farkoje, thot doktoresh Sara Kodi, zyrtare shëndetësore në qytetin Santa Clara. Motiv tot po detyron shumë njerës të mblidhe në ambjendet të brëndshme, E si pas ekspertve të shëndecis, kjo është një nga faktorët për rritje në rasteve, pasi një numër i konsideru i Amerikanve nuk është vaksinuar ende. That... Ne kemi përshikuar se do të ketë një val tjetër të koronavirusit gjatë dimrit dhe mendoj se tani po poshojnë fillimet e kse vale, thot doktor Peter Hotez, profesori virologjis molekulare dhe pediatris në kolegjin Bajlor. Shtupja e Bartë ka publikuar një regull për vaksinimin kundër Covid-19 për kompanitë amerikane me 100 ose më shumë punonjës duke kërkuar që punonjësit të vakcinojnë plotësish dheri më 4 janar ose të testojnë të pak të njëjër në javë, disa punonjës janë kunder. Ndërko një gjukat federale apelit në Shëba blokojë përkosisht të regullë duke përmondur problemet të më dha statutore dhe kushtetuesë. Vendimi gjukatës apelit të shteteve të bashkuara për qarkun e 5 në New Orleans, erdi pasi shumë shtetet të udhequra nga Republikanët ngritën padi ligjore kundër rregullit të ri, po ashtu rreth 2 milion punonjës federal do të duhet të vaksinohen deri në 22 nëntor, bazuar në urdhrin ekzekutiv të presidentit Joe Biden.